Me SPAK-un dhe vendimet e ti dhe pozicioni që kemi parë Ilir Beqan, një arrest për Ilir Beqan, sa ka tronditur qeverin kjo dhe çfarë paralajmëron SPAK me të gjitha zhvillimet e fundit? Në fakt, me thënë drejtën, me çapo na dëgjojnë në vesh dhe me çapo shohin, bashkë me pjesën e metamorfozës, bëj që di nga herë se nuk njoha as vendin ku jetoj, ku jemi në për ditëshmërinë tonë. Kam parasysh edhe ato historit që na habitën gjithë dhe që dorën nga ato përgjimet e metamorfozës, por sigurisht që është prezumimi pafajësisë dhe unë nuk dua të shprehem shumë të tepër sa kaq, po sepse po thash me këto që po dëgjojmë, po. Janë vërtet të paimagjinueshme. Debati për SPAK-un është i debati i cili shumë herë nuk është i sinqertë. Sigurisht që nuk është i sinqertë nga ana e kujt? Nga pjesa, se për shembull, po them unë ty një rast, po e marr prapë këtë Beleri që e ka më kollaj. Këta ankoheshin gjithë që Belerin tani ja sajoi SPAK-u atë, këtë që e kapën me 15 votat. Dhe ishin vazhdimisht kritik për të. Unë jam thënë që ka pasi rasti i SPAK-u ishte mirë me Belerin, kur i mbylli dosjen, për masakrën e Peshkopis u hap dosje, Prokuria Shqiptare i kërkoj prokurisë greke që të sillte dhënat pikërisht për këtë arrestimin që u dënua me 18 muaj, u vod dosja e Belerit në gjykatën e Tiranës dhe SPAK-u e mbylli dosjen. Pra, po të fillojmë ta shohim nga ana jon, ka një SPAK të mirë për Belerin, ka edhe një SPAK të keq. Tani për te Belerit. Për te kësaj. Pse ishte nevoja që ne votuam gjithë që të ngrejë një instrument special se Shqipëria e kishte, edhe prokurinë, kishte, edhe gjykatën e kishte. Apo i plotëson objektivat këtë instrument, sepse ne kemi folur gjatë për SPAK-un, kështu që duhet të bëjmë përgjigje. Jo, do pak më shumë për ta thënë shkurt. Shqipërisë nuk i mungojnë instrumentet. Ne kemi prokuri. E paguen prokuri të përgjithshme në gjitha nivelet. Ne kemi gjykatë. Ne kemi audit brendshëm, ke pati që sa herë krijohen auditet e brendshme? Ne kemi kontroll të shtetit. Ne kemi shërbim informativ kombëtar. Ne kemi media, opinion publik, pra nuk i mungojnë instrumentat këti vëndje. Madi i kamet e prit. Atëherë, u pa e udhës që në një moment caktuar, në sistemin tonë konstitucional, një institucioni, ne t'i pëshim mbi fuqile ta quaj, kështu, në mënyrë që të presonte, le themi, institucionet e tjera. Dhe ne ishim dakord gjithë për SPAK. Sigurisht që ka një lëvizje që ne e ndjejmë gjithë faktet këto që ndodhen, ka ndodhur falë sepse institucioni i SPAK-ut po vepron. Sigurisht që ne shqiptarë kemi shumë qejf kur i arrestojnë, kur i kapin, sa mirë ja bën. Instrumentat tillë shoqëria dhe shteti i ka për parandaluar, pra dëgjoni për të thënë që mos u hyni kësaj historie se mesazhe, për të. Jo, mos u hyni kësaj historie se do përfundoni këtu. Për efekt parandalues. Besoj që këtë ka dhënë. Në disa raste ka vepruar dhe ka vepruar mirë. Dhe fakti që e ka marrë 360 gradë tani fushën e vëllimtarisë. Por sigurisht që ka raste që ajo duhet heci me shpejtësim edhe të interesit publik. Pra, dosja inceneratore duhet me kohë që të përfundonte. Le të themi, mënyra se si sot se liberisht është në rrasë shpije, pa dyshim që për mua si parlamentar hanë diskutim. Sepse kufizimi i imunitet që ne nuk e kemi për qef, po e kemi pikërisht që institucioni që mban sovranin, duhet a ketë imunitetin nga pikërisht nga këto institucionet tjere që burojnë nga parlamenti, edhe ajo për mua hanë diskutim. Pra, duhet jetë më shpejt në disa nga çështjet që tashmë janë hapur dhe nuk e di se çfarë presin pa i ndërhyrë në punën e vetë, në mënyrë që mos të bëhet një diskutim i ati të SPAK-ut mirë, SPAK-ut të keqë, si mas rrasë të Belerit. Pra, kalon vënd për interpretime, por pa dyshim që ne gjithë duhet të mbështesim SPAK-un për lëvizjet që po bënë dhe që duhet i ketë më të shpeshtë. Pra, nuk kemi akoma si mas meje që themi jo, ndërtuam institucion që nuk përpër. Po përmendët Berishën para pak, por unë duhet të fokusohen pak tani këtë protesta që është thirrur ditën e nesërme në orën 20, një protest kombëtare që thret Partia Demokratike që vjen mbas disa kohësh, por që të shohim se si do të shkojë si protest.